Do më falës, po do ta them se që mendoj. Po, thuaje shqeto fare. Tull fare do ta them. Kjo është një poshtësi që e shfrytëzojnë politikanë për të mbuluar vjedhjet. Zotëri, nuk të persekutoj njëri politikisht ty sepse je antar i Partisë Socialiste, apo se je antar i udhëheqjes i Asamblesë Socialiste, ku diun si kanë organizma. Po të akuzojnë si socialist, jemi dakord me që është përndjekje politike. Ty të akuzojnë dhe të janë ngritur probleme për drejtimin e punës dhe detyrës, kryerjen e detyrës që ke pasur sekretar bashkie. Jep llogari për ato. Sqaro opinionin atë grupin hetimor për ato që të kërkon, jepi dokumentat që duhen, jepi provat që ke dhe jemi në rregull, ç'pun ka politika aty. Po e kanë gjetur këta. U akuzua Sali Berisha për partizanin është akuzë politike, thonë. Me qëllim që i thonë spaku t'i largoti se unë kam imunitet politik, jo më zotëri, nuk ka asgjë politike aty. Pra është strategji. Asgjë ka politike. Është strategji, po themi nga ana e këtyre. Do ta them, është strategji e ndyrë, shumë e ndyrë, turp të ketë, që përdorin këtë lloj justifikimi dhe këtë lloj ombrelle. Pse ombrelle për të mbrojtur vjedhjet e kanë politikën këta dhe qenin në drejtim të një partie politike? Jo më zotëri, akuza është ekonomike dhe është shpërdorim detyre, është vjedhje parash, tjera në 1001 akuza. S'ka akuzë politike aty. Kush i tha ati do të fusim bukë se je antar i Partisë Socialiste? Çka thë njeri? Qartë. Po, në vazhdim të kësaj logjike, Zoti Dumani, kur foli në kuvent, i bëri një ftesë Arben Ahmetajt, cili është në Zvicër, dhe i tha eja dhe bëu bashkëpunëtor i drejtësisë. Tani, hipotetikisht, mund të vlej ndoshta e njëjta ftesë për të gjithë eksponentët e lartë politik të cilët gjenden në proces. Apo jo, mund të vlej si ftesë. Nuk do t'i vlente edhe Zotit Velia një gjë e tillë, i cili nëse e konsideron, po themi, si persekutim politik, mund ta shfrytëzoj si shtegun e vetëm të Zoti gazetar, është qesharake, mos e thuaj më persekutim politik, është qesharake. Jo, e kanë thënë avokatët e tij, po e them unë. E kanë thënë avokatët e tij, unë them asgjë. Avokatët në këto raste e piksin ujin e bëjnë djathë. Dhe unë nuk jam dakord me këtë lloj avokatie. Jo zotëri. Mbroj atë kush për të mbrojtur dhe ngri ato probleme që janë për ngritur. Po dhe avokatët janë në vazhdën dhe në linjën e udhëheqjes politike që shiko, po na kritikove neve që jemi në politikë për hajgjutllëqe dhe për krime, është luftë politike, jo zotëri, s'ka luftë politike fare aty. Dhe Arben Ahmetaj ne dëgjova mbrëm për fat të mirë në një intervistë që kishte dhënë tek një kolegu juaj. Dhe thot, më kanë ftuar, thot, më kanë kërkuar, thot, që të bëjmë i penduar i drejtësisë për çfarë, thot. Unë s'kam hedhur film, të më gjej një film, thot, timin, që kam transferuar para, ose që kam marrë tendera, që kam dhënë tendera. Unë s'kam film gjykundi, thot, çan gruan më mua. Dhe aty s'ke që thua ati, derisa s'ka film, se deri tani nuk është akuzuar për asnjë zyrtarisht, Arben Ahmetaj. Dhe përse e kërkon Dumani këtu Arben Ahmetaj, se kuptoj. E kuptoj. Zoti Dumani, nëse do që të marrësh të vërtetat dhe hetime për zotin Ahmetaj, shkon në Zvicër, dërgon njerëz këtu në Zvicër, takoje, ose nëpërmjet strukturave ndërkombëtare, sille këtu në Shqipëri, shpalle person në kërkim dhe ta bie Zvicra pa postale llokume. Jo më zotëri, jo, nuk janë kështu gjëra. Këta duan dhe me Arben Ahmetaj, dhe me këtë zonjën duan me çdo kusht që të eliminohet çdo lloj hapi që mund të jetë në drejtim të kryeministrit. Po Velia i vet. Kryeministri. Po Velia i vet, a mund të bëhet bashkëpunëtor i drejtësisë, i penduar i drejtësisë? Po përse? Se deri tani s'ka ndonjë akuzë për vetësim pasurish, parash. S'kemi dëgjuar, nëse keni unë nuk e di, po unë nuk di të ketë akuzë për vetësim fondesh. Akuzat janë vetëm për tendera, ke dhënë tender ati, ke dhënë tender këti, nuk është normale ta akuzosh tjetrin sepse ka dhënë një tender. Tenderin dikush do ta marrë,
Do bëhet rruga këtu, o do ta marrun, o do ta merrni ju, çfarë si ka rëndësi, për ne si qytetar, si popull, ka rëndësi që të bëhet rruga. Pastaj se kush do ta bëj, pak rëndësi ka për neve, sepse dhe tenderat dihet, shiko, kapitalizmi është pushteti i tenderave. Të sqarojmë njerëzit për atë që se din. Pse them është pushteti i tenderave dhe pse bëjnë namin, pse bëjnë të pamundur që të marrin tendera këto kompanitë? Duan t'i marrin tenderat duke ditur që vërtet do ta marrë tenderin e kësaj rruge, po në qoftë se janë caktuar 100 milion euro për të bërë rruga, 30 milion do t'i vënë usajt që jep tenderin. Është sekret shoqëror ky, e dim të tërë. Qartë. Edhe një 20 milion do t'i marrë këta rreth rrotullën dhe këtej dhe ka ta ndiset kokoshin një tenderi një rruge. Prandaj dhe rrugët janë në këtë deregje që janë të faqet zezë. Ju shikoni vetë, udhëtoni vetë, mos ju kolegët tuaj, shqiptarët e dinë, ditë për ditë bëhen aksidente në për rrugë, ditë për ditë bëhen për faqe rrugëve kryesisht dhe sinjalistikave etj. Shkoni nga Durrësi deri në Sarandë, s'ke vizime fare rrugës. Fare s'ke vizime. Qartë. Zoti Dumani në vazhdim të asaj që tha në kuvend u shpreh edhe se SPAK-u, puna e SPAK-ut është në presion nga media, nga politika dhe nga krimi. Si e komenton këtë deklarat? Pra presion ndaj SPAK-ut, media, politika dhe krimi. Unë presion ndaj SPAK-ut do konsideroj vetëm presionin politik. Për të tjerat, nëse nuk shizon t'i tiki. Medias nuk më bën dot fare presion, nuk më intimidon dot hiç fare, në asnjë mënyrë kur jam në rregull me detyrën. Krimi ti tregoj vendin, atje ku e ka, ndërsa politikë s'ka që bën. Pra presioni real ndaj SPAK-ut ushtrohet nga politika, e cila përdor krimin prap kundër SPAK-ut, e cila përdor dhe median prap po kundër SPAK-ut. Por presioni themelor dhe kryesor është politika, është drejtimi politik. Dhe unë kam thënë dhe në për intervistat tjera që kam dhënë, që SPAK-u komandohet nga kryeministri. Dhe Altin Dumani nuk mund të bëjë dot absolutisht asnjë hap pa urdhër të kryeministrit. Qartë, pra është në ndikimin e kryeministrit, po thua. Është ai që urdhëron. Po, është ai që urdhëron. Nga të që të veshet vish, nga të që ta trajtosh problemin, nga të ta analizosh, do vesh e kryeministrit. Po nga ana tjetër, në qoftë se SPAK-u ka nisur procese penale ndaj figurave të larta politike, mazhoranca opozita qofshin, është një gjë e mirë apo një gjë e keqe kjo? Do ishte gjë e mirë nëse do akuzoheshin për shpërdorim fondesh. Ku janë? Sepse SPAK-u nuk e kemi dëgjuar deri më sot që të flasin për 130 milion euro që i mori Beketi Shqipërisë. Për fajt të kryeministrit. Për egoizmin e kryeministrit. Për tekat e kryeministrit. Për luftën që i bëri kryeministrit një televizioni që foli kundër tija. Dhe që sot praktikisht e ka hedhur gjithë media në dorë. Nuk e di ju si keni shpëtuar. Po më habit sinqerisht po e them ta dëgjojnë dhe dëgjuesit tuaj. Ju si keni shpëtuar kësaj lufte të këtij njeriu. Se ky median e do të tërë për vete. Kam thënë dhe herë tjera që komunistët në i vetmja fushë në të cilin shkëlqejnë dhe janë për të hequr kapelen është propaganda. Dhe ky mjetet e propagandës i ka hedhur tërë në dorë vet. Pra, nuk është media ajo që i bën presion SPAK-ut, por është kryeministri nëpërmjet medias. Qartë. Media në këtë rast, më fal, media në këtë rast është thjesht mash në dorë të kryeministrit. Është kërbaç në dorë të kryeministrit. Nga do që të veshet vish, çështja përfundon te kryeministri. Qartë. Dua të flasim edhe pak për politikën bashk. Para 2 ditësh në Kuvendin e Shqipërisë u miratuan reforma territoriale dhe Komisioni për reformën territoriale dhe Komisioni për reformën zgjedhore. Pra do të nisin punë të 2 komisionet për të përfunduar edhe 2 reformat. Dhe ajo që, si thuash, bëri lajm ishte bashkimi i votave mes mazhorancës dhe opozitës. Të dyja
komisionet pra. Edhe reforma zgjedhore edhe ajo territoriale. Kjo ka nisur një farë debati në opinionin publik mbi rolin e opozitës të raport me mazhorancën, sepse këto janë dy hapa politik shumë të rëndësishëm, këto dy reforma. Disa i kanë quajtur bashkëpunim, disa i kanë quajtur domosdoshmëri. Ti si analizon këtë gjë? Kam një kërkesë ndaj jush. Në bisedat me mua dhe në intervistat me mua nuk dua të përdorni termin opozitë sepse nuk ekziston. Po çfarë është ajo Partia Demokratike pastaj? Shtoj se gjysma tjetër e Partisë Punës janë komunistë e Partisë Punës në pushtet. Kjo vërtetua, katër si prish, dhe të dalë të mëson se është kështu. Të dalë, unë nuk kam hedhur dorashkën gjithmonë këtyre zotrive të opozitës. Ta shqyquajtur opozitë. Se e bashkuan u bashkuan zyrtarisht PD, PS në 21 mars, në 21 prill të vitit 2008, kur ndryshuan kodin zgjedhor, ndryshuan kushtetutën, bën gjitha ato gjëra. Zotri, unë jam në një moshë që e kam ndjekur që nga vitet që kam njohur veten deri më sot politikën në Shqipëri. Ka 30, po veçanërisht ka 35 vjet që këta bëjnë vazhdimisht komisione dhe ndryshime të zonave zgjedhore si ndajnë, ndryshojnë zonat zgjedhore, ndryshojnë dhe kodin zgjedhor, vit për vit sipas interesave të atij që është në pushtet. Mos e harroni parlamentin e Dushkut, para 20 sa vjetës sa ishte kurse Fatosnanua kryeministër, vazhdimisht ka shpikin metoda të reja vetëm që të mbajnë pushtetin. Objektivi, themelor, i patundur, i palëkundur, i tyre është mbajtja e pushtetin me çdo kusht. Dhe këta pushtetin e mbajnë, po të vi puna do ta mbajnë dhe me armë. Po mirë, dakord të Rama që është në pushtet, po Berisha çfarë interesi ka që të ndajë Shqipërinë, po themi, në mënyrë teritorin që të përfitojë Rama? Kanë pasurinë, kanë tenderat, kanë këto, kullat, kanë pronat, bashkë janë, bashkë kanë darë, bashkë kanë ngrënë, bashkë kanë. Lese ston jemi opozitë, qa opozitë? E di kur do ishin opozitë këta? Kur ai kërkoi që të rriteshin rrogat e deputetëve dhe opozitat kishte dalë kundër. Jo, por rrogat dolën tërë me njëherë në unison. Pra janë një. Është dëgjoj zotëri, analizojni që termin e rilindje, kur doli dhe pse doli, dhe çdo thotë rilindje. Se nuk e kanë shpjeguar deri tani. Po e shpjegojnë konferencat që bëjnë për luftën për pushtimin e Shqipërisë nga komunistët në 45-ën, për këta herojt e tyre, duke filluar që nga ai Sërbi i Malizi Vojokushi, Vojislavu Kushic, se si e ka ai, ne kanë bërë hero, e bën hero më para Sërbët, ata Jugoslavët e bëri titua, dhe një vit më vonë pastaj e shpallën dhe në hero. Pra janë komunistët të pushtet dhe është rilindja e Partisë Komuniste të Shqipërisë në pushtet. Janë të tërë djemtë e tyre, janë të tërë vajzat e tyre, është e tërë nomenklatura e Partisë Punës në pushtet. Kjo është rilindja. Dhe prandaj situata është kështu. Dhe ata detyrën e tyre kanë që ta varfërojnë popullin në ekstrem, të mos ketë mundësi që mos ketë buk nga njëri vakt në tjetrin. Nga ana tjetër, misioni i Partisë Demokratike në këtë kuadër? Të mbështesi në mënyrë të plot, të tëra krimet dhe poshtërsitë që bëjnë këta që janë në pushtet, se në fakt në pushtet janë të dy palët. Në pushtet janë dy palët, dhe kjo pa dhe në 2017 në marrëveshje që bën me Lulzim Bashën. Janë bazë të tërë, është Partia e Punës në pushtet. Kaq. Pra është rilindje. Prandaj quhet rilindje. S'ka ndënuar veprën e Enver Hoxhës, arritën deri këtu këta palaco. Këta palaco, po e them pra palaco pushtet, që nuk miratuan rezolutën për krimet, për genocidin sërbë në Kosovë. Deri aty kanë arritur. Trajtimi e hapur se kjo nuk ka ku shkojë më. Nuk di se shqiptarët flën gjumë. Nuk e shikojnë që është tradhti e pastër. Mos miratoshti krimet dhe genocidin që kanë bërë sërbët në Kosovë. Qartë.
Avokat, unë të falenderoj për bisedën edhe për opinionet. Edhe unë ju falenderoj për ftesën dhe miru takoshim në biseda tjera. Kënaqësi. Mirë, ishim me avokat Zatçi Islami, folëm pak për disa zhvillime të fundit politike dhe të drejtësisë nga aktualiteti në Shqipëri. Vetëm pas pak rikthehemi në bisedën e dytë, me zhvillimet në rajon dhe ato ndërkombëtare. Mirë, jemi rikthyer, tashmë do të flasim për zhvillimet në Kosovë dhe për zhvillimet ndërkombëtare. Kam kënaqësinë, kem lidhje drejt për drejt me studion time, zotin Lutfi Bilali. Faleminderit dhe shumë kënaqësi. Kënaqësi edhe nga ana ime. Faleminderit Elon. Po e nisim me Kosovën. Qeveria Kurti 3 nuk u vot besua në kuvend. Kjo, si thua, e ka prolonguar, e ka përzgjatur krizën që tashmë vijon prej shumë muajsh në Kosovë. Pyetja ime është, çfarë do të bëj presidentja, do të mandatoj dikë tjetër, apo sa larg jemi zgjedhjeve, po them, të parakohshme, cilat edhe zoti Kurti i ka kërkuar me deklaratat të fundit?